5 shqiptar të vdekur mes tyre një 19 vjeçar dhe një 16 vjeçar është bilanci i aksidentit të frikshëm që ndodhi pas ditën e së martës në unazën e Edesës në Greqi. Aksident rrugor ndodhi në kilometrin e 87 të rrugës nacionale Florin Selanik, ku makina me targa AA989MU, në cilën ndodheshin 5 shqiptar, dhe drejtohej nga Besimuca në rrethana ende të panjohura, është përplasur me një kamion kokë më kokë. Media greke Prothema shkruan se ata ishin punëtor ferme. Tre nga viktimat e aksidentit tragjik janë nga Kuksi, por banonin në Durrës dhe Tiranë. Nga hetimet paraprake, automjeti ka dalë nga kursia vet në rrethana ende të pasbardhura dhe ka hyrë në kursin e gabuar duke u përplasur më pas me kamionin. Është dashur ndërhyrja e forcave zjarfikse si të nxjerrin trupat e pajetë shqiptarve nga makina e cila ishte coptuar. Përplasja ka qenë që forca e vet me pjesë e makinës që ka mbetur e paprekur ka qenë bagazhi. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka deklaruar se me shtensionimin e situatës në veri Kosovës, Prishtina dhe Beogradi duhet t'i kthehen zbatimit të marrëveshjes së arritur në shkurt dhe në mars për rrugën e normalizimit të marrëdhënieve. Një element thelbësor është përmbushja e detyrimit Kosovës që nga viti 2013 për të themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe. Asociacioni do të fuqizojë komunat me interesa gjuhë dhe kulturë të përbashkët për të bashkërenduar sfidat në ofrimin e disa shërbimeve publike duke përfshirë arsimin, kujdesin shëndetësor dhe zhvillimin ekonomik lokal, tha Escobar, duke nënvizuar se asociacioni nuk do të bie në ndesh me rendin kushtetues të Kosovës. Marrëveshja i kërkon Serbisë që të njohë sovranitetin e Kosovës dhe tërësinë e saj toksore, të njohë simbolet kombëtare, flamurin, dokumentet qeveritare, diploma, targat e makinave dhe ndalon Serbinë që të bllokojë antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare, deklaroi Escobar. Ndonse nuk shevull ne të mirë të palve për zbatimin e marrëveshjes, megjithatë, emisari amerikan shpreson për një përparim të rëndësishëm brenda këtij viti. I pyetur nga ligjvënësit e Kongresit se çfarë po bën administrata amerikane për të bindur 5 vendet anëtare të BE-s që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës të ndryshojnë qendrimin e tyre, Escobar tha se marrëveshja ORI ofron mundësinë më të madhe në 15 vitet e fundit për një fushat më të gjerë të njohjeve për Kosovën. Kryeministra italiane Giorgia Meloni ka kritikuar vendimin e Rusisë për të mos zgjatur marrëveshjen e ndërmjetësuar nga OKB-ja e cila i lejonte Ukrainës të eksportonte dritrat e saj gjatë luftës së shkaktuar nga pushtimi i Moskës. Vendimi i Rusisë për të ndërprerë marrëveshjen e dritrave është një provë më të ishme se kush është miku dhe kush është armiku i vendeve më të varfra, tha Meloni të hënën. Udhëheqësit e atyre vendeve që nuk duan të bëjnë dallimin midis sulmuesit dhe të sulmuarit duhet të reflektojnë. Përdorimi e si armi lëndës së parë që ushqen botën është një tjetër shkelje kundër njerëzimit, tha ajo. Zëvendës kryeministri dhe ministri i jashtëm Antonio Tajani tha se Italia dhe partneret e saj ndërkombëtar po punonin për zgjedhje alternative pasi Rusia vendosi të prish marrëveshjen dhe mungesa e ushqimit në Afrikë na shqetëson të gjithëve, tha Tajani përmes Twitterit. Ne jemi shumë të shqetësuar që Rusia i dha fund marrëveshjeve për dritrat. Tashmë jemi duke punuar për zgjedhje alternative. Çështja do trajtohet në samitin e sigurisë ushqimore që kemi organizuar me Kombet të Bashkuara në Rom më 24 korrik. Parlamenti Britanik ka miratuar një ligj të diskutueshëm të emigracionit që u heq të drejtën e migrantëve që hynin ilegalisht në vend për të aplikuar për azil në Britani. Me OKB-n që thotë se ligji bie ndesh me ligjin ndërkombëtar. Ligji miratuar nga Parlamenti Britanik është në kundërshtim me detyrimet e Mbretërisë së Bashkuar dhe ligjet ndërkombëtar në lidhje me të drejtat e njerëzit dhe refugjatët. Ta në një deklarat të përbashkët të krerët e dy agjensive kompetente të kombëve të bashkuara. Ligji shihet si vendimtar për kryeministrin Rishi Sunak, i cili ka bërë trajimin e migracionit të paligjshëm një prioritet për qeverinë e tij dhe ka premtuar të ndalojë mbrojtjen me anijet e migrantëve nga kanali anglez. Qeveria britanike po kërkon gjithashtu deportimin e shpejtë e migrantëve në paraburgim, qoftë në vendet e tyre të origjinës ose në vendet e treta si Ruanda. Në fund të qershorit, gjyqësori britanik e shpalli të paligjshëm projekt ligjin, por u bllokua për një muaj të tërë. Në parlamentin britanik dhe dhoma lordëve kërkoi një sër ndryshimesh, kryesisht kufizime e kohore për ndalimin e fëmijëve masa mbrojtëse kundër slavërisë moderne. Drafti imponon detyrim ligjor të qeverisë që të burgose dhe dëboj personat e ardhur në Ruanda apo në vendet të tjera të konsideruar të sigurta, por marrëveshje të tilla me vendet të tjera nuk ka. Për më tepër, plani për dërgimin e refugjatëve në Ruanda u shpalli paligjshëm muajin e kaluar nga gjykata e apelit, edhe pse ministrat kanë vendosur ta sfidojnë vendimin. Ish krye aleancës Kuqëzi, Krishnik Spahiu, ka kritikuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i cili refuzoi ftesën e kryeministrit Edi Rama për të marrë pjesë në një takim jo formal mbi planin e ri të mbështetjes financiare dhe ekonomike të BE-s për Ballkanin Perëndimor, me justifikimin për të marrë pjesë në simpozionin e sëmit që mbahet çdo mes korrikut në Greqi. Në profilin e tij në Facebook, Spahiu ka shkruar se Kurti për 20 vite
ka proklamuar bashkimin ndërkombëtar, kurse tani në takimin e ka praktisur për Greqinë. 20 vjet premtoi bashkim të Kosovës me Shqipërinë, por anuloi për Greqinë, ka shkruar analisti Spahiu në profilin e tij në Facebook. Një status tjetër ishte kriju aleancës Kuqizi, ka shkruar se Kurti i mbani natë Ramës për jo Greqisë që nuk e një Kosovën. Në Shqipëri si erdhi se jak merret Ramës, Greqisë nuk i mbani natë që se një Kosovën, ka shkruar Krishnik Spahiu. Qarkullimi i automjeteve në vend të shtuar në qershor teksa dhe konsumi i karburanteve është rritur. Shumë turistë preferojnë të marrin makina me shira për mungesë të orientimit mes transportin publik. Nga ana tjetër, dhe rënja e çmimeve të naftës kanë nxitur qarkullimin, por kjo situatë ka bërë të rritet numri i aksidenteve. Instat raportoi se në muajin qershor të këtij viti numërohen 101 aksidente rrugore nga 98 të ndodhura vitin e kaluar. Numri i aksidenteve rrugore është rritur me pothuajse 3.1%, ndonse ka pasur më shumë aksidente. Për fat të mirë ato kanë qenë me më pak dëme në njerëz. Numri i të aksidentuarve të vrarë të plagosur rezulton 132 persona nga 141 në muajin qershor të vitit kaluar. Të rinjtë vijojnë të jenë shkaktar më të mëdhenjtë të aksidenteve. Sipas Instat, aksidentet rrugore në 82.2% të rasteve kanë ndodhur si pasojë e sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është shkruar nga grumosha 25 deri në 34 vjeç, duke zënë 30.7% të numrit të aksidenteve gjithsej. Aksidentet në këtë grup moshe janë rritur me 14.8%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Përfaqësues të shoqërisë civile të komunitetit serb të Kosovës gjatë një diskutimi të hapur në Washington organizuar nga Qendra Evropiane e Këshillit Atlantikut, ku morën pjesë edhe ekspertë dhe ish diplomat amerikan, akuzuan qeverinë Kurti për thyrje të besimit mes dy komuniteteve. Besim që sipas tyre u ndërtuan me shumë vështirësi gjatë asaj që ata e quajnë periudha art në marrëdhëniet e tyre në vitet 2013-2015. Gjatë kësaj periudhe Kosova dhe Serbia nënshkruan disa marrëveshje në drejtim të normalizimit të marrëdhënieve mes tyre, pjesë së cilave ishte edhe zotimi për ngritjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Antar të komunitetit serb në Kosovë thanë se gjatë dy viteve të fundit janë ndjerë të përjashtuar dhe kërcënuar dhe për këto fajsuan qeverinë e kryeministrit Kurti. Sipas tyre, problem kryesor për serbët e Kosovës vazhdon të jetë prania e forcave speciale në veri të vendit, me gjithë angazhimin rishtazit të qeverisë për të tërhequr një pjesë të tyre. Javën e kaluar qeveria e Kosovës ra dakord të reduktoi me 25% numrin e forcave speciale të vendosura rreth ndërtesave të komunave në veri, si dhe të organizoj zgjedhje të reja të cilat pritet të mbahen me gjasë në vjeshtën e këtij viti. Përse nuk është sankcionuar Serbia, ishte pyetja e kongresmenit KSELF drejtuar Gabriel Escobar, emsarit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, i cili teksa ka folur para Komitetit të Përpunë të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve në Shtetet e Bashkuara, dha detaje për Kosovën dhe situatën e tensionuar që mbizotroi në veriu në vendit gjatë muajve të fundit. Ka një lloj jo konsistence, ju keni qenë anën e Kosovës në çdo moment, por tani po shohim një qasje jo të balancuar, por nuk ka dyshim që presidenti serb ka nxitur bojkotin e zgjedhjeve të Kosovës, por nuk jam fort i qartë përse nuk kemi sanksione ndaj Serbisë, pyeti kongresmeni amerikan. Sipas emsarit amerikan, kjo ka ndodhur dhe përmendi rastin Aleksandar Vulin, shefi të shërbimit sekret të serb. Evropa e Qendrore, një pjesë e Jugperëndimit të Shubas, Kina dhe Japonia po përballen me të nxehtin ekstrem, ku janë shënuar temperatura rekord që pritet të jenë më të larta në ditën e vijin. Kulmi të nxehtit ka të ngjarë të godas mes dheun qendror, duke arritur ndoshta 46 gradë Celsius në Sardinjë dhe sipas Organizatës Botërore Meteorologjike. Kjo situatë ka të ngjarë të vazhdojë deri në gusht. I nxehti përvlues vijon edhe sot në vendin tonë. Në këtë mënyrë moti parashikohet i kthjellët në gjithë territorin, përjashtuar vranësirat e pakta kalimtare në relief malore në Verilindje. Gjithashtu dita e nesërme pritet si një ndër ditët më të nxehta, ku temperaturat në vlera maksimale pritet të kapin vlera 41 deri në 42 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtim veriperëndim Verilindje dhe valësimi në det do të jetë i forcës 1 ball. Zjarfiksit vazhdojnë të luftojnë me flakët për rreth Athinës, në Lutraki dhe Onion. Pasi vatrat nisën të dalin jashtë kontrolli duke djegur dhjetra banesa, mjetet ajrore nisën të hedhin ujë me forcat zjarfikse të përforcuara në të gjitha frontet. Pika më e vështirë në cilën operojnë zjarfiksit është në Dervonkorja. Fronti i zjarrit nuk ka rreshtur së djeguri një vend shumë të vështirë, një pyll i virgjër i fort me zjarfikës që luftojnë për të ndalur përparimin e zjarrit. Ndrejt Magola, Mandra dhe Elfsein, era e fort vështirëson punën e zjarfikësve. Linjat të tensionit të lartë që furnizojnë Athinën me energji rrezikohen nga zjarret që kanë pushtuar vendin. Qindra hektarë pyje janë në pushtimin e flakëve, ndërsa zjarret po i afrojnë dhe zonave të banuara. Në vendngjarje ndodhen zjarfikësit të cilët kanë vështirë shuarjen e flakëve për shkak të terrenit të vështirë. Vitin e kaluar Greqia shënoi zjarret më të rënda që nga viti 2006. Ligjëruesi në Johns Hopkins në University
Eduard Joseph, është shprehur për të përditshmën serbe Nova se sankcionimi që i bëri SBA-ja shefit të BIA-s Aleksandar Vulin është një shenjë se nuk të tolerohet me manipulimin masiv i presidentit serb Aleksandar Vučić. Ai ka thënë Nova se në ditët e përgjithësisë ka nisur duke folur për politikat e papërqeshme të Vučićit në raport me Kosovën. Megjithëse e quan të vonuar sankcionimin e Vulin, Joseph është shprehur se ky është megjithatë një hap domethënës dhe i rëndësishëm. Unë besoj që vendimi për Vulin nuk është mesazh vetëm për presidentin Vučić. Besoj që ai është mesazh edhe për brenda vetë qeverisë së SBA-s. Mendoj që vendimi ndaj Vulin reflekton ndjesinë e niveleve më të larta të administratës Biden, sekretarit Blinken dhe kolegeve të tjerë në shtëpinë e bardhë, sa ata nuk të tolerojnë me manipulimet masive nga Vučić. U shpreh ai në qëndrimin e tij. Ai ka deklaruar në intervistë se shpreson që dhe ambasadori amerikan në Beograd Hill do të pranojë dhe promovojë këtë qasje me realistën në bashkëpunim me Serbinë dhe Amerikën. Hill është diplomat me përvojë. Ai duhet të pranojë që Vučić është pengesë për bashkëpunimin serbo-amerikan. Joseph ka shtuar gjithashtu një politikan i mençur do ta distanconte veten prej Vulin, kurse Vučić bëri të kundërtën. Ambasada amerikane nuk mund ta injorojë një gjë të tillë. Zyrtarët amerikan duhet të vazhdojnë presionin që Vučić ta heqafë Vulinin. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se qeveria e Kosovës po zbaton marrëveshjen e arritur në Bratislavë për shtensionimin e situatës në veri të vendit dhe theksoi se tani janë duke hapur rrugën drejt për zgjedhje të parakoshme në katër komunat veriore. Që nga java e kaluar kemi reduktuar praninë e policisë së Kosovës me 25% në tre objekte të komunave veriore. Tani po fillojmë të hapim rrugën për zgjedhje të parakoshme, ka deklaruar Kurti dhe theksoi se Kosova tashmë po zbaton me mirëbesim marrëveshjen me emisarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak për të përshkallëzim të arritur në Bratislavë. Kryeministri Albin Kurti po qëndron në Kretë e Greqisë, ku po merr pjesë në edicionin 25 të simpoziumit ndërkombëtar Symi. Në reagimin e parë, duke se lidershipi shtetëror i Serbisë nuk është i mërzitur shumë nga lajmi se njeriu i parë i Agjencisë për Siguri dhe Informacion është futur në listën e sankcioneve të Departamentit Financave të SBA-s. Presidenti i Serbisë fillimisht shpjegoi me një ton të rastësishëm, nganjëherë nënçmues, se edhe ai kishte qenë nën sankcione në vitet 1990 dhe se nuk i interesonte shumë. Një ditë më vonë, megjithatë, ai sqaroi se sanksionet ndaj Aleksandar Vulin u vendosën për shkak të vendimit të tij për të mos vendosur sanksionet ndaj Rusisë. Dragan Shormaz, kryetari i organizatës joqeveritare të Këshillit Euroatlantik të Serbisë e derivon antar i Partisë Progresive Serbe, deklaron se Vučić zgjodhi një mënyrë shumë të keqe për t'u paraqitur në lidhje me sanksionet. Ai sillet në mënyrë të papërgjegjshme para së gjithash ndaj perëndimit. Është e gabuar të nënvlerësosh Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrën se si ai e bën dhe kjo do t'i kthehet mbrapsht, theksoi Shormaz. Megjithatë ai pajtohet me presidentin e Serbisë për një gjë, se sanksionet ndaj Vulin janë dhe sanksionet ndaj Vučić. Vulin nuk është në postin e kreut të BIA-s për shkak të aftësive të tij apo forcës së partisë politike që ai drejton, e cila është në marginat e mbijetesës politike. Ai është aty ku është sepse është miki Aleksandar Vučić. Prandaj sanksionet ndaj Vulin janë dhe sanksionet ndaj Vučić, deklaroi Dragan Shormaz. Pavarësisht gjithçka që u tha, kryetari i organizatës joqeveritare Këshilli Euroatlantik i Serbisë pret që epilogu kësaj afere të jetë shkarkimi Aleksandar Vulin. Antari kryesisë së PDK-s në Kosovë, Adrin Nurellari, ka komentuar refuzimin e Albin Kurtit për të marrë pjesë në takimin e organizuar në Tiranë me ftesë të kryeministrit Edi Rama. Sipas tij, refuzimi i fundit i Kurtit shënon nivelin më të ulët të raporteve në mes dy vendeve. Refuzimi i Kurtit për të marrë pjesë në takimin përgatitor të procesit të Berlinit në Tiranë shënon një tjetër nivel historik të ulët të raporteve Tiranë-Prishtinë. Ky veprim kujton distancën e thellë mes Fadil Hoxhës dhe Enver Hoxhës, më shumë se një dëshmi e hipokrizisë së pseudo-patriotit që ka predikuar bashkimin kombëtar për dy dekada në opozitë. Ky është treguesi karakterit narcizist të një politikani mediokër, që për inate personale është i gatshëm të shkel mbi interesat e shtetit dhe kombit, ka shkruar Nurellari në profilin e tij. Sipas Nurellarit, refuzimi i takimit është një akt i papërgjegjshëm i kryeministrit të Kosovës. Ndërsa Albin Kurti mund të kishte justifikime për Ballkanin e Hapur, çfarë justifikimi ka për procesin e Berlinit, ka shkruar antari i kryesisë së PDK-s. Profesor Enver Bytyçi shkruan se presidenti serb Aleksandar Vučić nuk mund të jetë një lider perëndimor dhe i moderuar, nëse ai mbjell në popullin e tij ëndra nacionaliste të shtetit të madh serb.
Si pas bytyqit edhe si kur Zotit i epte një forcë magjike dhe të mbi natyrshme, Vučić nuk do të realizonte dot kthesën e premtuar me mashtrime, pasi nuk mundet kur një herë është jesh autokrat dhe njëkohësisht aleati perëndimit. Si i tillë Aleksandar Vučić do të mbetet gjithmonë aleati lindjes, kryesisht i Rusisë së Vladimir Putinit. Ai është pa diskutim një autokrat tipik i pandrejshëm. Të punoshin në urdhrat e një Hitleri të fund shekullit të 20, si Slobodan Milošević, të jesh Goebbels i tij e të pretendosh të jesh demokrat, është utopi. Pra nuk mund të jesh demokrat një vrasës si ai. Edhe nëse do ta donte diçka të tillë, nuk mund ta bënte, shkruan profesor Enver Bytyçi. Profesori shkencave politike Enver Bytyçi, duke komentuar zhvillimet e fundit politike mes Kosovës dhe Serbisë, tha se nëse presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të donte të dëshmonte dëshirën e tij për t'u larguar nga Moska dhe për të përqafuar perëndimin, do të duhej të kryente dy akte të mëdha politike dhe civilizuese. Së pari të pranonte genocidi i serb të udhëhequr ose së paku të justifikuar prej tij në Bosnjë-Hercegovinë, të shkonte në Srebrenicë të paktën 4 herë në vit dhe të ulej në gjunj para viktimave të tmerrshme të kalashnikove të tij, dhe së dyti të kërkonte 1000 herë ndjes për krimet kundër njerëzimit dhe genocidin kundër shqiptarëve në Kosovë, të lutej për faljen e këtij genocidi, madje që në fillim të procesit pajtimit me shqiptarët dhe jo në fund të këtij procesi, siç ka premtuar këtë kryeministri Shqipërisë. Pra jo mbasit përfitoj teritore apo kontrol shtetëror serb në Kosovë, por që ditën e parë të dialogut me spalve, ai nuk ka bërë asnjërën prej këtyre. Bytyçi thot se Aleksandar Vučić ka ditur të luaj, të mashtroj dhe të gënjej jo pak politikan dhe diplomat në perëndim, në Europë dhe në SBA. U ka thënë se dëshiron paqe, siguri dhe stabilitet, se dëshiron marrëdhëniet mira me fqinjit, dhe për këtë u ka sjell rastin e marrëdhënieve të tij me Shqipërinë. Nuk ka perëndimor që të mos e besoj makinerinë mashtruese të presidentit serbis, kur ai u thot atyre se me Shqipërinë dhe marrëdhëniet me të ka bërë histori. Enver Hoxhaj, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës PDK, ka thënë se nëse kryeministri i Kosovës Albin Kurti i kthehet seriozitetit të dialogut, gjë që ai nuk beson, atëherë Hoxha thotë se kryeministri me marrëveshjen e Orit ka krijuar kushte për një autonomi territoriale për serbët. Ish-ministri i punëve të jashtëm ka thënë gjithashtu se ndërkombëtarët nuk kanë më shpresë që Kurti do të bëjë diçka për dialogun. Kurdo që Kurti do t'i kthehet marrëveshjes së Orit, neveria i ka krijuar kushte për një autonomi territoriale. Mos të them që ndërkombëtarisht ai përveç se mund të shfaqet në një konferencë, si me qendë një analist i pavarur, nuk është i mërpritur në asnjë vend të botës, ka thënë Hoxhaj. Kemi lëndim serioz të raporteve me SBA-n dhe jemi të sankcionuar nga BE-ja. Nuk ka njohje, nuk ka antarësime. Teksoi Hoxha teksa deklaroi se Kosova vjen në binard vetëm në një qeveri të re, që sipas tij nuk duhet të jetë ajo Albin Kurtit, i cili nuk e ka më mbështetjen që kishte. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar tha se është marrë në zotim nga Serbia se nuk do të kundërshtojë zgjedhjet e reja në veri të Kosovës, ndërsa paralajmëroi se ajo do të përballet me pasojë nëse nuk vepron në pajtim me zotimet e saj. Qeveria e Kosovës tha se do të veprojë në harmoni me kërkesat e Shteteve të Bashkuara, Bashkimit Evropian dhe aleatëve të tjerë të saj për shtensionimin e situatës në komunat veriore të banuara me shumicë serbe.